Vind ik je best fijn, chill dat ik kom zo met dat lopen. Heb je een idee voor jou? Je bent 560 kilo, oder? Ik weet het niet. In 3 dagen, 2. Ich weiß nicht. Rubina da zusammen. Sag bitte raus. Fix. Danke, Daisy. Ich liebe dich. Dankeschön. Ich liebe dich auch. Ronny Tudor. Jill Tudor. Leona. Pausen. Guten Morgen. Gramos, guten Morgen. Alter Chichua. Rubina, hallo. I love you so much. I love you too. Tidy. Let's get them ulala. Let's get them ulala. Nuki Coperto. Let's bring that ulala. Let's bring that ulala. I think so what? Petruna Galicot. Hola. Belinda, I love you. Thank you. Tara, hallo. Oh, my Libra. Thank you. Here, I'm positive to you. Awesome. Elona Tidua. Hallo Dad, wie geht's dir? Gut, danke. Und dir? Hi Nita Tedua. Risa Tudor, Megan Tudor. Sumeya Tudor. Trissi, thank you. Nita. Oh. Monda te doa. Era un guba milionera, puta no se ti me posee panamera. O mu e un gabuzi. Alo? Dezi, përshëndetje. Përshëndetje, MC, përshëndetje. Kesh me culin kontën tënë legendar. Që është kanë është njerë, legenda është. Më s'pi përgojë, më zonë me lujtë. Dull, a do me lujtë ka 4, a do me lujtë vesh me mu, tek e tek, me të mujtë në ty. Ha, me ty. Me mu, okej, hajt. Okej, ju përshëndes, hajt. Ma falë. Ska problem të më puna, hajt. Dënë me lujtë me qopën tek e tek. Të shofë me majke në najkëm këtë. A, përshëndetje. Halo. Dezi. Përshëndetje, Dezi. Përshëndetje. Ajga, bosh, qabone që është ka? Që mirë, Dezi, që është një. Që mirë, Dezi, qabone. Hajina, qabone. A, përshëndetje. Halo. Dezi. Përshëndetje, Dezi. Përshëndetje. Ajga, bosh, qabone që është ka? Që mirë, Dezi, që është një. Të mirë dhe në? Dezi, qabone. Hajina, qabone, që shtë kam? Lëna, lëjë. Qështë e aje mirë, Dezi? Lëna, lëjë. Të mirë. Dezi, hajina, qabone. Mirë, mirë, faliminderit. Mirë, zëmë përshë. Bjenë mirë që jemi. Ma këtu kamerën, po, o konë, në në mësion jem konë, zëmë përshë. O, zëmë e në. Respekt për ju.
Ajt banë si majmona. Tregoj. Brahim Reza. Tregoja, Gobi, tregoja. Ajde, share like Pablo, kamo sunano. Ajde, share like mo sunano. Ajde, share like mo sunano. Ajde, zemi, flamur. Risa. Ajde, risa. Ajde, dok. Oj, gap. Nga një këtë baj unë, nga një Sezar është mi ba, që gap jeti. Luksi, fyti, ketë më zinjat. Pasha zotin, e nga një maqete, nga një edhe këta këto. Ashtë ashtë, ma në lunga jine. Unë në sy, sy një e që tamëll, po valoj. O kanë edhe mes televizionit e një të ubeshenit. Ketë për unë në për sy. Vëllak. Një tuba, aty Kosova shohë është. Ajde, babloka. Share liqë, ce, shpëndone. Ajde, më gjëba. Ajde, njërë. Behat. Brahim Recepi, respekt njërës. Që në rënë Ramadan, ju rritë zote. Njërës, është të jam e dënime. Kush ka pik ma pak dhe pilojës? Hajde. Hajde, njërës. Grejt, lajt, gjithë që në moshkënin më së në kovin me u. Për jo jita. Ate krejt. Ina qëllë e misionin o ty, shkrujta në Instagram, së më ka këthy, që jem ka të ardhë aty i kumë po luglat këta. Aty në emision të Ina, të të Ina. Në cilë, të cilë, në bom show? Zdi që aty po ndo, këse i posh, këta do TikTok, këti kishe pas mlel, një ka një i kumë po e gati, këtë. Po, e di, a mo kome fillu prasë? Me pasor, Lushka, vim bashkë me Gopin. Me bishan. Gopin. Ajde, një pelipin, thimin pelipin, Gopin. Ajde, Gopin. Respekt për Gopin, ajde, respekt për Ina, Dezin. Gopin, adin që kime botin? Salmer, bishë. Kimi marë dy njerë që i ki martu edhe ki marë Musafir me kaldu që i ki martu që ta njerës. Po zvine i doks, po vijë që i kjesë, nuk të dhe një morë vërë. Shumir e to. Ani, vjen vishti, në të që shë ki programin, që shë i martë të njështë, që shë i martë të njështë, që shë i martë të njështë. A gobi? Pumëre, vjen doda. Edhe unë veje baj aty një atmosferë mirë, ekstra vim me gobin, që ka me majtë fjallën që gobi veç si këtë gjenë e pëshim kër e ka pëshimin. Ishala i mishna shemir. Se unë e baja lo, të shpetim të esku nuk i kum zbulu krecanat. Se kum di që s'ka, dhe. Edhe, si filosarje më konë. Dishka i lasë që nga dite, edhe ma dojke dishka i që. Po, shka mi bon. I shkon dite, për qa dite. Në televizion e krejtu kam zhuri. Po, vëllaj si jam të jera. Gani tash, pelipin si vinë edhe Zagari që se sërmon tash. Gani. Shkujnë, veç pak. Hajde. Veç pak, u shkeq. Veç pak ta pini të rujë se do të me pi ujë. Me këta senët. Pa tjetër. Pi ujë. O. Unë për të fëshë me dorë se hupa. Edo unë e gabi që nga i luaj. Zdaja Rina. Rina gabi zë ta falim na. Se jam që trikat e o, së në. Respekt babloj. Zotë të troj të i bish. Hajde dhe një luaj për luaj, hajde. E tash do të mi respektu, do bitë të tonë juve.